Për sa i përket pjesës së rivlerësimit të pronave, kjo nisëm është në tavolinën e Ministrisë së Financave. Neve jemi duke e vlerësuar, kërkesa që ka ardhur nga parlamenti parashikon një rivlerësim të pasurive të paluajshme në masën 3%. Neve jemi duke e rivlerësuar këtë normë dhe besoj që shumë shpejt do të shkojmë në Këshillin e Ministrave me propozimet tona për sa i përket normës së rivlerësimit të pasurive të paluajshme. Për momentin nuk mund t'ju them se sa do të jetë kjo normë, për sa kohë neve jemi akoma në diskutim me ekspertë brenda Ministrisë së Financave për të përcaktuar normën eksakte. Duhet kuptoni që norma do të duhet reflektojë edhe ndryshimet e fundit që ka pasur ligji i tatimit mbi të ardhurat, ku pronarët e banesave kanë të drejtën që të ulin me 1% vlerën e rivlerësuar të pronës ose ta amortizojnë në çdo vit. Pra ne do duhet të mbajmë në konsiderat dhe këtë, sepse dhe kjo është një kostoshtesë për buxhetin e shtetit. Megjithatë, unë besoj që brenda muajit shtator, kjo, domethënë neve do të shkojmë me një propozim në Këshillin e Ministrave në mënyrë që të kemi dhe një dokument final për aprovim. Por është një nismë të cilën neve jemi të angazhuar për ta çuar përpara si ministri.